30 ditë para burgim është përcaktuar për grupin tre antarës që u arestua në djej cili ka vepruar në teritorin e vendit, ndërsa ka organizuar furnizime një sasima të madhe të armëve dhe materialeve shpërthyese. Departamenti për shkatrimin e krimit të organizuar dhe seriosë sektori për luftimin e terorizmit, ekstremizmit të dhunshëm dhe radikalizmit në Ministrinë e Punve të Brendshme, ka ngritur padi penale në Prokurorinë Themelore Publike për ndjekje në krimit të organizuar dhe korupcionit, kundër BA 28 vjetës nga Kumanova, i cili banon në shkup, për veprën penale organizatë terroriste dhe terrorizem. Kalzim penal unë grite dhe kundër VA 22 vjeqë dhe L 25 vjeqë, këtë dy nga Kumanova, për kryerjen e veprave penale organizat terroriste dhe terrorizem. BA, VA dhe L janë recidiv, gjegjesisht të këthyër. Persona që paraprakisht prakisht për të kryer penale pjesmarje në ushtri të huaj formacione policore dhe paramilitare, nga neni 322 nga kodi penal janë dënuar dhe kanë bajtur dënimin me burkë që ndronë në kumtesën e Ministrisë e Punve të Brendshme. Si që njoftoj Ministria e Punve të Brendshme në bas të urdrave të lëshuar nga gjukata themelore penale shkub djen nga Departamenti për shkatrimin e krimit të organizuar dhe serios, me mbështetjen në Departamentit për operacione speciale të policisë, Janë bërë bastisje në shtëpinë dhe ambientet e tjera të personave B A V A dhe L në gjithsej 4 lokacione, tre prej të cilve në rajonin e Kumanovës dhe një në rajonin e Shkupit dhe personat janë privuar nga liria.